Sulmi i politik ndaj dy televizioneve, Ora dhe Ora News, ka marrë vëmendjen e Komisionit Evropian. Zëdhënësia e këtij institucioni të rëndësishëm Ana Pisonero shpreh se liria e medjave është një nga shtyllat e çdo demokracie. Pisonero është informuar nga Departamenti Informacionit për atë që ndodhi në mjediset e dy televizioneve, ku efektiv të Reneas në shkelje të plot të ligjit rrethuan godinën me armë maska, duke krijuar presion ndaj gazetarëve pas vendimit të SPAK për të sekuestruar pasuritë të presidentit të Yldon Media Group, Yllin Droqi. Zëdhënësia e Komisionit Evropian shprehet në emailin dërguar redaksisë se po ndjek nga afër zhvillimet në lidhje me këtë rast. Liria e shprehjes dhe liria e medjave janë shtyllat e çdo shoqërie demokratike, pluraliste dhe të hapur. Ne presim që institucionet kompetente shqiptare të veprojnë në përputhje me legjislacionin përkatës. Kjo është hera e dytë që televizioni Ora dhe Ora News tentojnë të mbyllen me urdhër politik. E para ishte gjatë izolimit nga COVID-19, kur u kërkua mbyllja e stacionit për shkelje të supozuara të kërkesave për distancim shoqëror në studio. Vendimi u rrëzua dhe stacioni u lejua të vazhdojë funksionimin. Në mbështetje të gazetarëve të dy televizioneve janë shprehur edhe mjaft organizata të medias, ndërsa edhe qytetarët janë solidarizuar duke vlerësuar Orën dhe Ora News si mediumin që shpreh interesat e tyre.